Këtyre ditëve lajmi ma tronditës në Kosovë ka qenë vrasja e policit Muhamet Lika. Krejt ajo që e ka pasuar rastin mund të lexohet në dy mënyra. E para, shteti ishte në gjendje të reagojë mirë dhe brenda javëve të arrestojë një grup të të dyshuarve që kishin organizuar vrasjen. Ose e dyta, që në një komunë që është shqu që ka eksportu kryesisht ambalazhet plastikës edhe terrorist, nën hundë të organeve të sigurisë është zhvillu edhe një grup deri në nivel që ta rekrutojë një të mitur për me vra një polic. Mirëpo diçka që u bë publike kohëve të fundit, është se ky rast indirekt lidhet me një dështim tjetër të flliqtë të sistemit tonë të drejtësisë. Ma herët sot Birni edhe media tjera kanë raportu se i dyshuari si vrasës i Muhamet Likës ishte i njohur për drejtësinë. Kjo meqë ishte i dënuar me masë institucionale edukative për një vepër tjetër penale, ato të dhunimit. Por këtë masë i mituri nuk e ka vujtur dënimin asnjëherë, pasi nuk iu ka përgjigj atij dënimi, ndërsa për këtë ishte vendosur edhe në listën e personave në kërkim me urdhër arrest. Ky urdhër arrest ishte aktiv edhe gjatë kohës sa ishte kryer vrasja deri tek arrestimi i të njëjtit. Pra, një dhunues gjykata e le të lirë, edhe ai pas dhunimit veç edhe një shkallë e ka, vrasjen, edhe shndrohet nga dhunuesi në vrasës. Që ky sistem i drejtësisë mund të jetë ma i miri në rajon, por ka dështime të flliqta edhe në momentin që i lëshon dhunuesit, kërcënuesit edhe kapadait që janë me armë pa leje, që ky sistem i drejtësisë është pjesa e sektorit publik që e ka besueshmërinë qytetare ma të ulët. Mirëpo, s'e kisha nis krejt këtë editorial vetëm me një rast izoluar. Sot bre, hiç pa larg. U dëshmu që ky sistem i drejtësisë jo vetëm që butë dënon, po gati e toleron dhunimin seksual, kërcënimin, armëmbajtjen pa leje, po s'është që fort me zell merret edhe me rastet e policëve të vrarë. Sot, hiç ma larg. Gjyqtari Agim Kuçi, i cili e kishte hequr masën e sigurisë të të akuzuarit Enver Sekiraqa, lidhur me rastin e vrasjes së policit Triumf Riza, është sanksionu nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës me vërejtje publike me shkrim edhe 20% pagë, 20% dënim, zbritje të pagës në periudhën prej 6 muajsh. Pra, 6 muajt e ardhshëm, ka me marrë 1/5 e rrogës ma pak, njeri që e ka lonë të lirë Enver Sekiraqën. Që për çka jemi ka flasim? Për krejt juve që keni qenë tu jetu tjetër ka, qe një rikujtim i shkurt me 2007 është vra polici Triumf Riza para 18 vjetëve. Ky sistem i joni i drejtësisë është aq i mirë sa dorasin, gjegjësisht vrasësin Arben Berishën, e kanë dënu me 35 vjet burgim, kurse për nxitjen vrasje Enver Sekiraqën e kishte dënuar me 2016 me 36 vjet burg, më pas me 2019 me 20 vjet dhe me 2024 edhe një herë e ka dënu për vrasje 2008 me 25 vite burgim. Në shpallje të aktgjykimit, gjyqtari i çështjes Agim Kuçi kishte marrë vendim të veçantë me cilin i kishte hequr masën e arrestit shtëpiak të akuzuarit Sekiraqa. Gjykata e Apelit më pas me 17 maj të vitit kaluar e mori vendim për ta kthyer në paraburgim, mirëpo nuk e kanë gjetë tash e gati një vjet. Nëse shikojmë një rast tjetër të prillit, Në plagosjen në Gjakovë, ka qenë plagosja e katërt që e bën i njëjti person, e katërta. Kqyre, një sistem drejtësisë që ja lejon katër herë dikujt me plagos njerëz, që ta heq arrestin shtëpiak pasi të ka dënu 25 vjet, që të lën të lirë pasi të dënon për dhunim, që të mundesh më pas me vra dhe një polic. Nëse nuk i besojmë sistemit drejtësisë, ose kemi me u kthy në kanun të Lekës, ose me naj kanun tjetër, ose secili prej neve kemi me marrë drejtësinë në durë tona, edhe manej nuk na duhet mo shteti. Nëse disa njerëz në Kosovë mund të majnë armë pa leje, të dhunojnë çika, të dhunojnë djem, të vrasin policë, të vrasin kundërshtarë, dhe për ta ka dënime të buta ose masa gjyqësore që ua mundësojnë të kryjnë krime sërish, ky mo s'është sistemi i drejtësisë. Kështu që shumë ma shumë se sa që kush bëhet kryetar a kryetare e kuvendit, shumë ma shumë se sa kush i merr do ministri që edhe ashtu s'punojnë sen. Është e rëndësishme kush bëhet kryeprokuror, kush bëhet shef i Këshillit Gjyqësor, kush bëhet ministër i Drejtësisë. Edhe a e ka seriozisht shteti angazhimin për drejtësi. E që kjo tash sjell te pyetja e krejt pyetjeve çka bën politika në këtë rast. Deri tash i kemi pa dy qasje. E para është e famshme, ajo e Adem Grabovcit. Po, a je dakord për në KOSTT? Ku? Në KOSTT. Insideri.com. Në KOSTT, qysh në KOSTT më? Në KOSTT, në bord. Po, nga e s'ka është ajo? Ha? Ku në cilin? Që të ku ku në KOSTT? Mëre, unë s'kom ku... Ha? Transmisioni dhe tregu. Na vynë ne shumë aty. Është ndër ma të rëndësishmit. Po, po, a di që s'kom konkuru, unë kërkon. Insideri.com. Unë s'kom konkuru. Ha? S'kom konkuru, unë, e s'kom konkuru. Jo, më ke konkuru që tu na i ke me emrin tonë? Bari Hyseni. Këshyre mos biografina jam une. Insidery.com. Veç me patë direkt. Bari Hyseni. Ha? I 15 je. E dyta është që kjo qosje e Alban Krasniqit. Si anëtar i KQZ-së, duke e pa trendin bashkë edhe me kolegë tjerë që e dinë këtë vërtet, dhe të mos merret asnjë veprim për shkak qoftë të ndërhyrjeve nga brenda e jashtë në këto institucione politike e para, e parapolitike, ë, është pak me thonë le të mbetet ndërgjegjen e tyre, po unë uroj që të ndodhë një vetting, e të ndodhë një proces i tillë që na heq bërllogun prej këtyre institucioneve, gjitha institucioneve, ku ka bërllog tillë i cili na mbulon edhe na pamundëson a votën e lirë, vullnetin e lirë të qytetarëve, edhe a, institucione që janë edhe të përgjegjshme edhe kredibile, po natyrisht që pasojat nuk do të jenë vetëm vetëm në nivelin e përfaqësimit në kuvend, po do të jenë edhe në demokracinë e brendshme, edhe brenda partive politike. Pra, politika nuk e ndihmon sistemin e drejtësisë edhe nëse kjo qasje nuk ndryshon jemi ka hymë në stad kur mu nuk i besohet shtetit, sepse kanë dështu gjykatat, mediat, spitalet edhe shkollat. Shteti i dështuar s'doket ndryshe. Videon e plot e gjeni në kanalin zyrtar në YouTube.